56 konkurentët të spektaklit Miss Globe 2017 ishin vizitoret më të reja të Bunkart 2 në Tiranë. Ky është i 14-ti vit që zhvillohet Miss Globe. Duke folur për këtë vizit në Bunkart 2, producenti Petri Bozo thotë se këto vajza që vijnë nga 4 kontinente, me kultura të ndryshme, krahas bukurive turistike që ofron Shqipëria, duhet të njohin edhe të shkuara në vendin tonë. Bunkart 2, që tashmë është një prej vendeve më të vizituara, është vendi perfekt që këto vajza të njiheshin me të shkuarën komuniste të Shqipërisë, theksoi Bozo. Mes këtyre vajzave është edhe konkurentja nga Filipinat. Ajo quhet Nelda Ibe dhe është me profesion pilote avioni, e cila përpara nisjes në Shqipëri u prit nga presidenti i Filipinëve, që e uroi për pjesëmarrjen në këtë kompeticion bukurie. E ndërsa viziton dhomat e ish-bunkerit antiatomik të Ministrisë së Brendshme, ajo tregon impresionet e para. Have you seen a museum like this in your country? No, it's quite unique because you know it's një muzej tillë është shumë unik sepse është në tokë dhe kjo e bën të veçantë. Nga Filipine nga vijun, muzeumet tipike janë ndërtesa dhe jo në tokë dhe kjo e bën këtë vend më të mrekullueshëm. I like it when I first entered the kur u futa fillimisht këtu dhe pash gjithë ato fotot e kupola në hyrje, më duk sikur po përjetoja me emocione ato momente të vështira për shqiptarët. I'm so amazed right now. When you're a pilot, you have kur je një pilot duhet të jesh shumë e fokusuar dhe e vendosur, e po ashtu edhe ti bashkohesh një spektakli bukurie duhet vendosmëri. Ne ngrihemi herët në mëngjes dhe përgatisim veten përpara. Edhe në aviacion është e njëjta gjë. Miss Italia Denis Portone flet për atë që përjetoi gjatë kësaj vizite në Bunkart 2. È una grande emozione per me essere qui oggi, anche perché non avevo mai është një emocion i madh për mua të jem këtu edhe për arsyen sepse nuk kam parë kurrë një muze të tillë, jo vetëm për strukturën, por edhe për simbolikën dhe domethënien e këtij muzeu. Mënyra se si është prezentuar është vërtet emocionuese dhe e mahnitse. Shumë e lumtur që ndodhem në Shqipëri, edhe këtu në këtë muze. Non solo in Albania, ma proprio anche in questo museo. Përfaqësuesja Shubas në Miss Globe 2017 është një sportiste profesioniste në futbollin amerikan. Sa kaq konkurrentja nga Franca është mësuese e fëmijëve me nevoja të veçanta. Ky konkurs bukurie do të mbahet në 2 nëntor.